Sipas burimeve nga dega lokale e PD-s, Ferdinand Xhaferraj nuk do të drejtojë më degën e Durrësit. Xhaferraj ka dhënë dorëheqjen pasi u zgjodh deputet, duke ju përmbajtur rregullores nxjerrë më herët nga selia blu, se kush do të përfaqësonte në parlament qytetarët nuk do të kishte poste drejtuese në degë, përveç se në rastin ku një prej tyre është i deleguar nga vetë kryetari. Ndërkohë që vetë Xhaferraj nuk është prejur ende zyrtarisht për dorëheqjen. Madje shtojmë këtu se për javësh nuk është prononcuar në median tonë në lidhje me dinamikën që po zhvillohet brenda kampit blu. Mësohet se me vendim të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, pasuesi Xhaferrajt në këtë post është vendosur Luan Hoti. Hoti do të qëndrojë në këtë detyrë deri në zgjedhjen e kryetarit të ri të Demokratëve në Durrës. Xhaferraj ka drejtuar degën e Partisë Demokratike në Durrës që për prillit të vitit 2018, ku pasoi në këtë detyrë o erdë Bylyk Bashin.